Në Shqipëri, Partia Socialiste njoftoi sot se ka përfunduar hartimin e programit të saj qeverisës, të cilin që nesër do të fillojë ta prezantojë në të gjithë vendin. Programi është i përqendruar në 7 drejtime, që nga arsimi, fshati, nxitja e prodhimit vendas e deri tek politikat e mjedisit. Ky program, siç tha kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, përmban edhe një plan për 100 masash për reformimin e qeverisjes. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton nga Tirana. Socialistët do të nisin me njëherë një fazë të re në marrëdhëniet me elektoratin kur koha drejtitës së zgjedhjeve po shkurtohet. Ata kanë përfunduar hartimin e programit qeverisës dhe nga dita e nesërme do të nisin prezantimin e tij. Sot kryetari socialist Edi Rama bëri një përshkrim në vijet të trashta të këtij programi i cili, siç thaj, nuk është një program premtimesh për të marrë vota, por një program për të qeverisur të nesërmen e ditës që do të marrim votat. Sot ne kemi në dorë këtë program me cilin do të nxjerrim vendin nga kriza ku po zhytet për ditë dhe do të mundësojmë përparimin ekonomik e social që i duhet Shqipërisë për të bashkuar në familjen europiane. Programi i socialistëve është afër 1000 faqe, ai përmban një plan për 100 masash për reformimin e qeverisjes dhe është i përqendruar në 7 drejtime kryesore. Do të vëmë në jetë një politikë të re për arsimin si garanci për integrim dhe punësim. Një politikë të re për nxitjen e prodhimit vendas. Një politikë të re për fshatin, si garanci për sovranitet ushqimor të vendit dhe punësim. Një politikë të re për shëndetin, një politikë të re për mjedisin, një politikë të re për turizmin, një politikë të re për kohezionin social e territorial të vendit, si garanci për mundësitë barabarta për të gjithë në çdo cep të Shqipërisë dhe zhvillim të harmonizuar mes të gjitha rajoneve të vendit. Por si parashikon Partia Socialiste të përballojë efektet e krizës ekonomike të cilat kanë nisur të ndjehen prej muajsh edhe në Shqipëri. Kryetari socialist fajsoi edhe një herë qeverinë, e cila sipas tij po mohon krizën dhe po thellon vështirësitë për vendin. Ai deklaroi se në rast të ardhjes në pushtet do të ketë një reagim të menjëhershëm. E them hapur për të gjithë popullin shqiptar, do të gjendemi në një situatë ku për shkak të kësaj papërgjegjshmërie, për shkak të mohimit të krizës dhe për shkak të shpenzimeve pa asnjë kriter karar në kushtet e krizës që sot po bën Sali Berisha dhe qeveria e tij, do të kemi të bëjmë me një punë shumë specifike për të përballur dhe eliminuar këto pasoja që po thellohen në vend se qysh sot të përballen. Kryetari socialist nuk dha detaje të ulësishme mbi programin, por theksoi se ai nuk parashikon rritje të taksave. Në Shqipëri zyrtarisht fushata elektorale do të nisë në muajin maj, por rrethet e saj kanë kohë që ndjehen, jo vetëm në akuzat politike që shkëmbejnë mes kampeve, por dhe në deklarimin e premtimeve për 4 vitet e ardhshme. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.